Ndodhëm në Kamenic, këtu tek fabrika Fungu, ku bëhet grumbullimi dhe përpunimi këpurdhav, ku në pranë vetës kam pronarin e këti vendit, Fatmir Krasniqi. Faleminderit shumë për mikpritjen. Faleminderit juve. Faleminderit, atëherë besoj që çdo është vendi jot i preferuar. Po, sigurisht më se po thuj se shekulli im i punës, po. Që logaritet dikon 35 vite njëri dohet me punu, edhe kjo është vendi që unë e vetë e kumë zilë, po. Dhe mendoj që këpurda gjithat të mira, të veshtërsi që më ka përcjellë gjatë të rjetës time është këpurda, dhe unë e kumë vendos që shaj mirë njuhet këpurdës, me pas edhe në shtëpiz këpurdhë. E tregove që 35 vite, do më thonë, merresh me këpurdha, po nga ka ardha ajo ideja për me fillu, me u marrë me grumbullimin e tynëv? Unë e ndëgjoj shumë shpesh, na për storje, na për që njerëzit thonë, kur kom qenë fëmi, e kom pas idejnë, më bo pilot, më po. Bo mjek, më bo inxhinier, më bo... Jo, ideja ka qenë nevoja. Po. Poplu jonë ka kalu në për disa fazat shtira. Mm-hmm. Edhe në vitet e 90-ta kemi fillu vetëm për shkak për me majt familjen. Edhe këtu që kompania jonë kryesisht të hiqet është një ndërmarje familjare po. I antarët familjes. Dhe kemi fillu dal ga dal, po kjo është një rrugëtim shumë i gjatë. Fillimi, si çdo fillim, është ka shumë i vështirë, po. Edhe studentat kur shkojnë ditën e parë në fakultet, e s'rregullojnë komunikacionin, e keni vazhde habitën për gjitha anëve të e pa qytetin. Fillimi ka qenë shumë i vështirë, mirë po gradualisht, puna u bë pasion, e kur pasioni, puna bëhet pasion, atëherë njëri veç fillon me përmbush vetën e vetë, mm-hmm. edhe me përmbushën e vetës vetë menon që ma nuk shkon në punë me punu, po shkon një vend që e dënë, po. Që e dënë edhe që ata e ka edhe arkëtim edhe punë arritje, edhe, po. Edhe arritje gjitha. Po, besoj që, du më thanë, gjatë 35 viteve të regove me vështërsi, po mendoj që keni fillu s'pari me njohjen e këpurdhës edhe kita tu një rritë se nga vjenë, që shpërpunohet. Jo, në fillimi ka qenë me punu për me siguru egzistencën. Mm-hmm. Ka qenë punë që komuna jonë është vend Kodrinë Romalorë. Mm-hmm. Është një vend i pa zhvillumë, mirë po i begatëshëm me këto produktet natyres. Dhe na fillimisht kemi fillu vetëm grumbullimin edhe tregtimin vitet 90-ta. Pas 2-3 viteve, eksperiencë, me ndimin e një italianit ku ma ka mundësu sa tëre kanë qenë ku është shumë dështira me punu pak edhe në për disa shtetet e Evropës si Francë, në Itali, Bulgari, Besa dhe në Turqi. Atje kemi i kom fitu për vojat dhe kom fillu me dasht edhe kom po që gjdo popull e ka një loj këpurdhe si simbol të vetin në tryeza dhe kom fillu edhe me dasht këpurdhen. Këto që në vitin 96, italianë më thirë me shku në Suedi me punu, edhe thëmë, jo, ta është konvendosë me punu për vetën të. Në fillime, ke fillu besoj me familjen, me imbledh, me grumbullu, pastaj në shta dhe me fuqi punëtore. Sa so ka qenë në shta e fështirë kjo pjesë, edhe sot tash, të e pas parasysh që nuk është e dojnë shumë trinë tanë me punu. Po, zakonisht është në thonje që kohrat e fështira, pak ma pari të regohu, prodhojnë gjithmonë njerëz ma të fort, ma të fuqesh. Sa ma kohët tjenë ma leta, mm-hmm. atëherë kemi edhe njerëz ma të letë, me ma pak interes. Mirë po në mendoj që është shumë interesant kjo që ka du me thonë, se gjitha industrit funksionojnë, sigurisht në familjen tuaj, keni blenë një televizor, pa. Ose blenë një telefon, po për 5 vite nuk e blenë telefonin për çdo ditë, apo televizorin, ose pa. Një vetura, diçka. Po, është e rëndësishme që duhet të apërcjell këtë mesazhe të trit që çdo njeri në
këtë botë, që hezën dy kam, dohet 3 herë ditje me angërëshim. Kështu që industria shimore gjithmonë ka me qenë atraktive edhe interes, sidomos kohët e sotit me këtë teknologjin, unë besoj që shumë shpejt edhe IT-ve, edhe këtyne Facebook-ave, mjetëve të informimit, kanë me fillu, njerëzve që kanë me kuptu që ato janë një punë që nuk shë ndoshta fillim, ai që e zbulon një pare e fiton, po nuk ka punë për tre. Për gjithë, po. Mirë, po ata që dojnë me punu bujësin, me punu industrinë ushqimore, ata kanë me pas punë. Me gjithse jeta i përcjell me batica dhe zbatica, pasta i kemi probleme që dikush ata që e aplikojnë, që në shpirë t'jo flenë kjo veprimtari, edhe me ide kreative fillojnë biznisin, ata nuk kanë me qenë dështumë. Po, e vërtet. Pastaj njerëzve që kanë me, me një mundi, po edhe pse nuk kanë ndo ide të mirë, po përvoja e bëndë vetën, edhe ata kanë me qenë njerëz sukseshëm, njerëz të dështumë, do t'jenë gjithë ata njerëz që dojnë me bo kopi apo imitim biznisin. Po, e vërtet. Ata nuk, nuk ju flenë. Ose dhe ata që qëndrojnë... Unë shë shumë njerëz, që atyune që ju ka flejnë shpijet biznisi, kanari. Ata kanë arrit. Po. Ata që kanë bo biznisin, vishë me bo pare, ata kanë dështu. Besoj që kjo nështë shumë një mesaj i mirë që mos me mendu gjithmonë anën e fitimit, po me dash njerë punën. Nëse duhet puna, fitimi vjen masane. Flasim tash për këpurdhën, dhe më thanë këpurdhët rritën edhe të një në Kosovë. Të pjesa, dhe më thanë këto e Ana Moravës, që ju keni dalë vetë, keni mledhë, edhe të regoma tash se qysh bot edhe përpunimi i tyre. Si që, jo vetë në Ana Moravë, këpurdha, Kosovë është e pasme shumë, me këpurdha, me bimë aromatike dhe medicinale. Po. Kosovë ka një fond madh edhe të borovnicës tegjet. E kemi sektorin e zhvillum edhe të mjetrës. Po, e vërtet. Shumë mirë. Na para 10 viteve kemi të emelu një shoqatë organike. Këta e kam bo duke ju falënderu edhe përjetësisht duke ju qenë mirë njës faktorin ndërkombëtar. Gjizë Gjerman, po. Komisionit Evropian, USAID-it, shumë e shumë organizata ndërkombëtare që ata e kam dimu këtë proces. Unë e di që pas mos teshin ndërkombëtarë, unë nuk isha me qenë me kompaninë time këto satë sat, ku jemi, po ata na ka mundësu edhe me pjesë marit panajgjërave, edhe na për B2B, edhe takime na për Gjermanime, kompani tjera kemi marë për voja, po, një hori, po. Për me qenë që këto ku jemi. Unë jam shumë i lumtur që tash me 6 shkurt, këti mujë kemi me qenë prezent, dikur pas luftës kemi pas veshtërsi, ku na kemi qenë apër panajire vetëm si vizitorë. Po. Dhe ka qenë problemi që nuk u njoftë Kosova, nuk e kanë ditë Gjermant, Italian, sa ka potencial, se ma herët këtë produktet tona janë shku në Serbi, po. Dhe produktet e Kosovës janë eksportu si produkt serb. Ndërsa sot e kemi një realitet, krejtësisht tjetër. Kompanit italiane, gjermane, jam prezent Kosovë, sot na me 6 shkurt deri me 9 kemi me qenë pjesëmarrës në panajirin frut logistik në Berlin. Po, për me promovu. Po, për me promovu produktet tona që ju vjen në aromë Kosovë. Që që kje vazhdimisht rritje, ajo është edhe sukses, po jo sukses vetëm i imi, po sukses i gjithë vendit Kosovës, familjes, po. I familjes, i punëtorve, që janë njëkosisht edhe une unë brengos fakte kërë përmena pak më heret institucionet tona, kërë unë një disa sindikata apo disa organe, jo fuqia punëtore në Kosovë, jo trajtime i punëtorve nuk bëhet mirë adekuate, une mendoj që punëtorët e mi janë krahët e mi, edhe pas familjes time njerëzit më të afërt janë ata, janë ata, se ata
po më stishin edhe punëtor, unë nuk isha kanë. Po është sukses i dy anshëm që ata nuk ju në kursy edhe në mendoj që ata meritojnë trajtimin matë ma. E vërtet. Atare na, mujna me shku me him branda po, edhe me i pa dhe këpurdat atje. Po, po gjithësit. Atëherë këto është dhoma ku mbahen këpurdhat. Nuk mbahen, jo, po rriten këpurdhat. Rriten. Ajde. Dikush e thot fabrika. Po. Po, kjo është një fermë e modernizuar ku bëhet rritja pe fillimit të inkubimit edhe frutifikimit të këpurdhave. Ka në botë thuhet që ekzistojnë mbi 2 milion këpurdha. Po, këpurdha zakonisht njerëzit tojnë janë këpurdha ushqyse dhe helmuse. Po. Në realitet janë tri lloj këpurdha. Këpurdhat ushqyse, jo ushqyse, që ato nuk të helmojnë, po nuk janë të shëndetshme. Nuk janë të shëndetshme, nuk ka benefite, është një ajsi me hangër bari, si me hangër qatë lloj këpurdhe, edhe ato këpurdha që janë helmuse. Po, tash jemi në prodhim këtyre këpurdhave, që është Agaricus bisporus, term latin. Po. Është këpurë që kultivohet në përferma. Qysh ndalohen, do më thanë, këto këpurëdha? Kur edhe janë helmuse, qysh më nëshme me i pa? Ndalohen, sa ato e kanat në gjyren tjetër. Nuk janë shumë të rëzikshme. Disa janë shkaktojnë, disa simptomat, vakla të helmimit, po ka edhe është një familje e këpurdhave që ato kur e merë, edhe ajo e ka në gjyren të amon të helmin, në gjyren e stilografit, edhe ajo është shumë këpurdhe rëzikshme, ose të amanita, i kemi dy lloj këpurdha, është që është shumë këpurdhe që mushme, është mërqela skulanta, edhe e ka falcë mërqelen, është një lloj këpurdhe verë pa bohemika, që ato shumë pak ka ndalem, edhe ato jënë edhe verë pa bohemika është këpurë shumë atraktive, shumë e mirë për shnetë, po para se me fërguë, duhet me bo zirin e sajna, se po bën një lej helmi, që aj helmi me avullem, ose me thale, largohet, po njerëzit duhet me bo së kujdes që me ledzu ma tepër, me lezu, bilen disa shtete kam fillu me ndalu verëpër, për shkak se ka pas disa rase që s'kan dit njerëzit me përdor, po kryesisht të më thëmë për keqit përvoj, që ka mu më bën edhe matë lumëtën, për 34 vite përvoj, na ende nuk e kemi asë një reklamacion që dikush për i këpurdhave tonë o helmu, po për popullatën, kështu përgjithshme, këpurdha nuk është e dëmshme, pasi të regova ma herët që kjo do në kushte specifike, e do në ojrin me qenë si kënë malë, si mbirë, dhe më thonë, nivelli i PPM-a dhe dioksid karbonit do të më pështat me ojrin në malë, lakshtin, ujtë e do në trajtimin edhe matë mirë se sa na që e pim, edhe në momentin kur këpurdha merë formën e këpurdhës, ajo është 100% që është këpurdhë shëndetshme. Po mendon që çmimet janë, do të thënë, të mira për këpurdhën se çysh fillan prej fillimit, do të thënë grumbullimit për punimin deri te pjesa e marketit. Unë mendoj që prodhuesit janë gjithmonë shkelën. Po. Sepse çmimet që i marrin është një diferencë shumë e madhe. Po, se na nuk e mendojmë atë pjesën e punës sa shumë... Do po etikan në kostur, që na nuk mund me folë për një kapitalizëm ekonomi të regullet normale, po kemi ende një sistem i kapitalizmit i tenderave,
Po. Ku nuk janë njerëzit të caktuar, vendet të caktuar, ku njerëzve nuk ju interesan se shteti kur i ndigjojnë që do të me pas inspektora, po. Evropa o liru pe inspektora. Evropa do në letë, Evropa do në standard. Na nuk i kemi problemet me në ardhë për 15 vite eksporte, një herë e kemi pas një kontrol për një inspektorit të rjetit Carrefourit Gjermanisë. Ata letrat i kanë kontrol. Nëse marketet tona silën mirë me bizniset tona dhe ata do të cingjiri marketeve me kriju standarde. Po. Edhe te standardin për me marrë, ti do shmi bë kushte. Edhe nuk ka nevojë inspektorin marrë me të kontrolu. Po, e vërtet. Po, kontrola bëhet në bazë dokumentacionit. Unë e mendoj që këto këpurda tona janë certifikume me standardin global gap, ta shimi edhe duke implementu e kemi që 7 vite edhe IFS-in, që International First Standard është verzioni fundit që në Evropë në për supermarkete nuk mund është me hipa qatë standard. Ajo është kusht. Po. E të na, le parimi, po. Ama jep ma lirë, po ta marë produkte. Po. A unë prit një 5 muj, me ta po pagesen, edhe kështu që unë nuk jam në pozitë pasi na eksportojmë shumë, ja, po mu më dhimen kolekte mi sektorit që kanë firma që ata nuk mujnë me eksportu produktin jashtë. E do të me shqitë me qmime tjetër, ndryshme. Qmime, se unë isha këpurdat që i blenë prej neve, qmimi këpurdat variran dikon pej 50-60%, ajo është madhë, shumë e madhë, që i krejtë Evropa punon me një madhë 10, maksimumi 20%, duke pas për asysh që na jemi, ja kemi bëhë një nërë, vetëm për me shku këpurdat, mësë më dëmtu bizniset, na e bojmë këthimin, ajo që nuk shqitet, e këthejmë, e përpunojmë, e zhim, e shqesme me një qmi matdojnë, edhe ata i kanë gjitha dispozicion, edhe unë e mendoj që do të ishte mirë, se këpurdat është një ushqim i shëndetshëm, që i vetëmi ushqim që e zavendëson mishin, e për mua është edhe maj mirë se mishin, na kena me shku mi provu, po. Jo që e lidin i mësu me hamburgjera, me që po, pa na sot kena me shku mi provu këpurdat, me po pak ma në ryqe që qashtë. Unë e të falenderoj shumë që i ndave këto me ne.